Alo? Alo, jam nga Foodini, ju ka ardhur ushqimi. Po unë s'kam porositur gjë. Ju kemi sjellë një dhuratë për besnikërinë tuaj. Normal se ju keni çmimet më të mira. Ja se erdha. Më prit te shkalla. Alo? Alo, ju marr nga Foodini për porosinë. Po pra, erdha, më prit te shkalla. Ah, okej. Alo. Alo, po marr nga Foodini për porosinë. Po pra e mora vesh që nga Foodini, ma the tre herë. Te shkalla. Pres gjithë jetën për ty o në shpirt. Më fal, ku të pres di herë? Po ti këtu. Unë jam ai porosia që po pret. Porosia që po pret jam unë, e mendova unë këtë. Ha, nuk është e drejtë. Oh, ho, jeni hajdut i desh për zotin. Po jo, mër, sa është e vërtetë? Ec, mër. Po jo, Po jo, pra se e di se shumë mirë që do vija unë këtu. jo, e bën unë i Ti parë. ti do vinim ne dhe ti mbrapa. Bën unë i Jo. parë. Ti je i padrejtë. Ça ka më? Po ju ça doni këtu? Ta-ta! Që, ha këtu se vetëm për ushqime ke menjen. I foodiniste. Të kisha marrë një tiramisu, po ti me tiramisu. A ke unë sipër? Bëjmë lojë dhe ham dhe këta. Bëjmë. Na ndero ka Foodini për zotin.